Mirëmbrëma dhe mirë se keni ardhur në Shqip, në Dritare Televizion. Sot është një emision për vete. Sot është një emision që e kushtoj babait tim. Ka ditëlindjen sot. Nuk jeton më. U nda këtë vit nga jeta, u nda në Mars nga jeta. Do mbushte 79 vjeç sot. Aty do mundohem që gjithë emisionit të mos prekem, sepse ky është emision për të treguar kush ishte babai im, është një dhuratë për të. Dua t'i tregoj atyre që e njihnin kush ishte babai im për mua. Babai im ishte njëri i zakonshëm, njëri shumë i zakonshëm. Po për mua ishte jashtëzakonshëm. Nëpërmjet ndarjes së jetës private sot, nëpërmjet ndarjes së jetës së babait tim, dua t'i them kujto që në Shqip mund të tregoj për babain e saj, babain e tij. Baballarët janë njerëz të jashtëzakonshëm, jam unik për të cilin prej nesh. Kështu që nëse ju mungojnë, unë mund t'ju dëgjoj me të njëjtën mënyrë se si flas për timat. Babai im quhej Ëngjull Xhunka. Në foton që dua t'ju tregoj tani të parën fare, është duke më parë mua me gjithë dashurinë që shikon një fëmijë, të vogël edhe bullafiq si që isha unë. Aty është nëna e tij. Jemi ullur të tre tek shkallët e shtëpisë ku unë linda, ku babai im lindi. Është një shtëpi që më mungon. Nuk jetojmë prej shumë vitesh. Unë i ka nga vlora në fund të 80-vjeçares dhe prindrit e mi ikën nga ajo shtëpi. Na mungon. Shtëpia me lule, me trëndafila, shtëpia me kajsi, shtëpia me kolovajse, shtëpia e ndërtuar në 39-ën. Një kona e morën italianët. Baba im ka një histori gjithashtu në atë kohë. Kur ishte aq bullafiq sa unë, kuzhinieri italian, i vuri syrin dhe rëmbeu. E mori me vetën dhe sa italianët po ikni në portin e Vlorës. Nëna e ti është në këtë foto, me babin e rritur tashmë. Nëna e gjeti në kohë, i shkoj në mëndje që i vetëmi njëri që mund t'ja kështë marrë, ishte guzhinjeri italian që i kishte zaptuar shtëpin, e gjeti në portë e mori, kështu shpëtoj i matë nga rëmimi parë. Dhe u bëkështu në këto fotografit asaj kohë, disa për e tyre janë të prishura, por unë jam munduar në përmjet fotografive të tregoj për ti matë, në përmjet fotografive të asaj kohë. Nuk do flasë pa parë fotografin që vjenë. Këtu është një foto të hershme. Ja, i moment, sepse unë i kam këtu dhe fotoja është e vitit... Fotoja që kaloi ishte e vitit 58. Është adoleshent. Po, vazhdoj me foton, duhet në loj për Cecilën prej tyre. Për sëri, një foto e vjetër, këtu është në vitin 56. Është Ismail Qemali, busti Ismail Qemalit në Vlorë. Ka qenë aty në çdo kohë busti dhe kur i mat ishte i vogël, dësa këtu pas e ka filluar të rritet. Këtu ka këtë shkëlqimi në sy që unë e kam parë kur lindi fëmija im, sepse jeta të bënd të vetën, jeta të rëmben shkëlqimin e syve, jeta ta umbec këtë buzqeshin që ka në për fotografi, sidomos në fotografit e rinisë. Dhe duat të ndaloj në fakt në gjitha fotografit, ndjesë sepse në gjitha fotografit e ti janë dhe miqë të ti, një pjesë të tyre nuk jetojnë. Fëmijët e tyre që të shikojnë këto foto, do kujtojnë prindrit e tyre. Me tash këmbejmë her pasere në Instagram fotografit e kovërët vjetra, si shbëra dje me Alketën, vajzën e Thanas Boqit. Që më tha, jo, tha, Thanasi nuk ishte shok në klasë me babin tënd, ishte me mamin tënd, ishte për gjullet tërsi. Sepse mami dhe babi im janë njohur në Shkodër, në institutin e Shkodrës, mami për gjuletërsi, babi për matematikë. Dhe shokot i kishin të njëjtët, i shëqëruan në vite, ishin bashk në vite. Do duhet të tregoja disa për i fotove të tyre të rinjës. Më ndimot, lutem. Baba im në të gjitha fotografit e rinjës është një djalë me kaq shumë gjallëri sa nuk di, asnjë nga ne vajzat nuk e ka marrë. Ai është gjithandej ose po habor, ose po bën kryqin, ose po bën ndonjë fest, ose po... Të lutem më ndihmo me foto të plota. Do duhet të dukeshin, janë këto grupi teatrali Shkodrës për shembull.
këtu janë duke bërë teatr. Kështu, unë kohë më pas e pyesja babin, sepse nuk e njeh, gati nuk e njeh. Më thënë, nga koha që unë e kam parë duke më folur pse s'mësoja matematikën me këto fotot që e shikoja atë ri, babi nuk kishte asnjë lidhje. Dhe kjo është gjëja që më duke e pabesueshme, i matë në Shkodër. Shumica e fotografive janë në Shkodër, apo në aksionet që bënin, ata ishin gjithkohës në aksione. I madh dhe i me më mund të më thonë, më thoshte, babi më thoshte, për Korçën dhe Shkodrën. Madje flisim gjatë për Korçën, ku babi bëri ushtrinë, dhe Shkodrën, duke bërë atë krahasimin e serenatave, na pëlqente më shumë, thoshte, serenatat shkodrane, këngët shkodrane. Në Shkodrë ishte gjysma jetës. Mami gjithashtu, duke qenë se vajti në Tropoj një vit, edhe ajo një dashuri të madhe për Veriun dhe emri imi për këtë Veriut. Unë quhem Rudina për shkak të Rudinave të Tropojës. Bor, gjithandej, shumica e fotove janë o në Shkodër o në Korçë. I mat me shokët e asaj kohe që janë Thanasi, Gjergji Thanasi, që nuk jeton më bashkimi, është bashkimi. Unë tani jam teta vetë, po atyre u them ende Gjergji. Bashkimi, Burimi, Mehmeti, Rafaeli, një pjesë shumica e tyre nuk jetojnë. Mehmeti është në Vlorë, ai ishte në varimin e tij Meti. Rafaeli vdiq në Tiranë nga Covidi. Bashkimi jeton, është në Korçë dhe shkruajti madje kur i mat ndroi jetë, shkruajti. Janë kudo bashkë, jam atë rregot, lutem këtë foton, gjithandej i mat, duke bër shakara. Kishte një sens humorit jashtëzakonshëm, kishte një dëshirë të madhe për shaka. Me gjithçka, deri vonë. Deri vonë, ndërsa ne u ritëm dhe pastaj nuk më bëhe shumë shaka, sepse ne donim të riteshim dhe ishim tre vajza jo pak. I matë me atë pusjeshjen e pandryshushme, jashtë e konshëm, ishte një burë shumë i bukur. Më vazhdo me gjitha fotot. Për sëri, shakate, timeti, pa fund, kështë shumë dëshirë të ishte në grupe teatrale në Shkodër. Këtu, në grupe teatrale të institutit, ishte gjithkohës duke bërë teatr, duke bërë shakara, duke pozuar, duke kënduar, duke drejtuar djemt e klasës vetë. Ishte lider, shokët e ti më pohojnë këtë, a i fliste shumë pak për rinin e ti. Gjithkohës, me këtë portretin që unë kam marrë, por nuk e di, kam marrë unë, janë si duke me. Jo shumë. Një matë ushtarë. Këtu i matë shkon në ushtri, dhe ushtrin e bënë në Korçë. Pa fund. Frika e angthi i gjyshërve të mi, për djalin e tyre ishte djali vetëm. Që shkon dhe në piramidat e saj kohë, ushtarë, në borë. Ishte një frike madhe, a ka të tregonin, dy njerës, dy pleq, që rinin në shpi dhe prisnin që djalit kthej nga ushtria dhe të martohej me vajzën me cilën ishte fejuar, sepse ndërkohë mami imi ishte në Tropoj. Ja, përsëri shakat e tim e ti pa fund, me shokët e vetë, nuk e di kush janë në këto foto, po di që shokët e ti janë të njëjtët në vite. Më pas kur ne uritëm ne ata vinin nga Korça, nga ne jemi shoqëruar me Burimin shumë, me Tabuqen, me Gerin, me gjithë njerëzit e asaj kohe. Unë kam në kujtesë të gjithë fëmijët e shokëve të Timetit dhe të nënësime. Ata ishin të lidhur, manin marrëdhënie, duheshin. Ja, këtu mu ndohu të ndalosh një moment. Këtu është fotoja e prindërve të mi. Në një dasëm, në dasëmën e tyre. Nuk është dasma e tyre, në fakt, sepse dasma e tyre është bërë në shtëpinë tonë, është ka qenë një dasëm shumë e thjeshtë, e bërë në oborin e shtëpisë, si bëheshin atyre, me që më tregon të ime më, ndërsa këtu janë në dasma në një kushërirës të tyre, kur mami kështë dëshirë të vishte një fustanë usërije që nuk e veshit do të kur u martua, dhe e kam veshur këtu, dhe kjo është fotoja e dasmës për ne, që në fakt nuk është, po gjithsesi këta janë prindrit e mi të rinj. Këtë ma dërgoj i dje, unë e kam foton, por ma dërgoj i dje Alketa, tha e gjeta në albumet e prindrëve të mi. Prindrët ta nuk jetojnë më, por ne shkëmbejmë fotografi me njëri tjetërin të kujtimeve të bukura të një kohë të jashtëzakonshme, si që ka qenë koha e Institutit të Shkodrës.
prindet e mi flasin me një dashuri, kërkoj ndjesë për fjallën flasin, në fakt, është shumë e çuditshme. Me mua ndodhë kjo gjë. Unë nuk arrit ta pranoj që i matë ka vdekur, më thënë, jetoj, jam në punë gjithkohës, jam me punë gjithkohës, vetëm kur vjen darka dhe mendoj që, o, papi im nuk është më, aty unë këtë jelohem. Të lutem, më ndalo, sepse nuk dua të shkoj në këtë moment jetës. Më ndalo aty, dua të rritë pak të rinia, pastaj të shkoj tek koha kur nisi puna. Momenti që ti, ndoshta është viti i parë, ndoshta është viti i parë. Unë në vitin e parë ti nuk e pranon, nuk e di si ndodh me çdo këmbë. Nëse je një njëri që je në punë sipër, siç unë jam, nuk arrit dot të mendoj që titëm. Për këtë gjë plus që e kam ndaluar veten të e kam pranuar faktin që babi ishte smur dhe do ikte, ne bëm gjithçka apo nuk ja dola. Por haroj që ai nuk është më. Dhe her pas here e mbaj në zyrë, i mbaj fotografitë e ti, i mbaj aty, dhe kur kam pak pushim rri dhe shikoj edhe qesh, dhe them si nuk e pyta më gjatë, si nuk fole më shumë, më mungon, për momenti që pak kemi folur për atë ko. Dhe prandaj doja të ta bëja këtë emision, në ditën e lindjes e ti, edhe të kujtoja me fotografitë e ti dhe të flisja vetë në i farë mënyre. Basë ata që do më shohen, nga jo kohë, do më tërgojnë kujtimet tjera, sepse kjo është një moment që ti ke nevojë të ndash kujtimet, pa të shim. Tani, nuk e ti nëse mbaruat me fotot e rinis, sepse aty ishte një foto që unë duha të ndaloja. Ajo foto ka një kujtim të rëndësishëm për mua. Gjithsesi, vazhdoni, unë po flasë në varsit të fotove. Vazhdoj. Vazhdoj me fotot e tjera që kemi, nuk e di se si është bërë grupimi. E, këtu babi është përsëri i ri, por ka filluar punën. Më thënë, unë shikoj që njëtën e ti ka një dalim të jashtëzakonshëm, si me prerje me thikë, nga momenti që i matë është i ri me ato shakarat, me të institutin, nga momenti që i matë bëhet mësus, martohet, ka një prerje si me thikë, më ndryshon komplet portreti ti. A ish po i dobot, po nuk qesh më. Përgjegjësitë e ti e kanë bën poshtë, me sa duket shumë shpejt, edhe e shikoj vetëm në punë. Më thënë, ka një lloj kështu, është në punë. Babi im punon të jashtë zakonisht. Unë, me që duket, jam rritur një familje ku prindit punonin shumë. Dhe, kur kujtoj atë kohë, dhe, babi ishte gjithë kohës duke punuar ja këtu, është i me më, është një foto e mamit, e re, po sot është për timat e gjitha. Ata vetëm punonin dhe ishin gjithë kohës në punë. Dhe po të shikosh fotografit ma dje, janë që aji është omenzënës. I matë punon të në fillimit e ti në Babic, një fshatë në Vlorë. Ishte mësues i matematikës. Dhe unë pajmën që aji bënd të laboratorin apo kabinetin, se që shuajnë atë kohë, dhe gjithë kohës ishte në Babic për të bërë kabinet e matematikës, gjithë kohës. Dhe unë mendoja që babi im po bënd të një shpiket madhe, po ndodhë të të qka e rësa konsh, me jaku është duke me cënsit. Dhe nuk ishte, ishte mungon të në shpi, unë nuk e shikoja. Nuk ishte fare. Kohë më pas, shkova në Babic, se pas të shkollën që më mbante babin jashtë shtëpisë edhe kërkova kabinetin, nuk ishte më, ishte prishur. Shkolla kishte ndryshuar, por kabineti nuk ishte. Kur babi diq, më tregoi daja im që për atë kabinetin, babi ças bënte, shkonte deri në Elbasan, shkonte kudo, merrte pajisje, bënte gjithçka që fëmijët që mësonin fizikën, ta mësonin me një laborator, gjithçka ta kishin përpara syve, domethënë ai bënte gjithçka që t'i kryonte mundësinë ta kishin reale. Kushtimi ti për ata fëmijë më është jashtëzakonshëm. Dhe ndonjëherë më atëherë mërzitesh, thosha si ka mundësi që punon ai shumë dhe cri me mua. Më duket u bëi të njëjtën gjë, pas erë kemi debat në shtëpi kur i ma thoshte po mjaft punove, thoshte. Mos e bëj si unë që isha aq larg familjes. Unë mundohem të gjej ekuilibrin, por gjithsesi puna për mua është jeta. Jam po aq e lidhur me punën, fort, me që duket është e trashëgueshme, që ka genetike. Përsëri në punë, a ishte të mërë si ishte lidhur me shkollën. Shërbeu për një kohë gjatë në Babic. Shokët e ti që takova tani më thanë që a ishte imësus shumë e mirë, ishte shumë e mirë se shumë shokët e tjerë, por nuk ishte servil, nuk ishte konformist, nuk lutej për të asjel, për të bërë atë transferimi e si shuhen atë kohë. Kështu që ishte mësues i fshatit, për një kohë shumë qatë, qëndroj në fshat. Derisa
vitën vonë erdhi në Tiranë, kur ne ishim në Vlorë, më falë, më pas, kur kaloi familia jonë kaloi me babajnë në munges, a i erdhi në Vlorë pastaj, ja gjithë kosë është në fshatë, me fëmijët e fshatë, ishin ata që, nuk e di në njerë këtë mendoja, e ka vlejtur vërtet, e kam takuar njerë, isha duke blerë vaj ulliri, diku dhe ca njerës, ca quna, ca burra, me më thanë që, kemi qenë zënësit e babaj tëndë. E thash, isha dhe ka vletur për ju, që rinde nga ka shumë bas jush. Ndërsa, kur vajta të vija lule, tek i matë, në mars, bas i vdiq, bleva lule tek një qift, i cili më tha, je vajze profesorit, sa po më panë, po i thash, kam ardhur për profesorit. Ishte profesorit fëmijëve tanë, thënë ata. Papa im ishte një njeri aq i zakonshëm, sa unë nuk besoj që në një rrugë do marrë emrin e tij. Unë kur shkoj në Babis, mendoj që ajo rrugë i përket imetit. Është rruga që e ndau nga familja e tij dhe ja kushtoi të gjithë profesionit. Ktu është shtëpia ime prap, shtëpia ku kam lindur. Shtëpia i rikthem pa fund kujtimeve këtë shtëpi. Në fakt kjo shtëpi mua më del çdo natë në ëndër, ose më saktë çdo ëndër imi është te kjo shtëpi. Këtu është fundi, momenti fundit. Babi ka mbyllur derën dhe ne ikëm. Ikëm për herë të fundit, nga shtëpia me pemë, me lule, me çudira, me një fuqitë jashtëzakonshme magnetike për jetën tona, për jetën time, të mamit tim, të gjyshesime, të gjyshit tim, të shumë njerëzve që nuk jetojnë më, po edhe të motrave të mia. Ne të treja lindëm aty, unë, Mariola edhe Kalina. Ma di Kalina në fund çanta për këtë macën e vogël që lëm pas. Shtëpia jonë është një mrekulli, po është thjesht në mendjet tona. Ishte edhe një arsye për të bërë her pas here debat me babin që si ngjelen pa atë shtëpi, kohë më pas, kur të gjithë në të regonin, ua, qëfar shtëpi e kishit. Ishte një arsye për të kujtuar dhe për të kujtuar faktin që i tilë që babi, ja, kështu e humbi shtëpin, kështu e la pas, si që nuk donte të kishte shere, si që mund të kishte me njerëzit që e morën atë shtëpi edhe i kujtuan të imeti që kishte tre goca. Dhe i nuk donte të kryon të shere me njerëzit. Ishte një njëri që nuk donte. Dhe donte vetëm të bënte mirë, donte vetëm të jep të mirësi. Nuk ishte asgjë, i ku pa asgjë, si që kemë gjithë në fundit. Një foto që nxorët herë pas here, nuk e di pse është ajo foto, nuk e di pse, por dua të ndaloj, sepse ajo ka një kujtim të jashtëzakonshëm për çfarë më ka treguar i matë. Është Xhaxhi Lili. Unë nuk e di, kam vite që s'e kam takuar. Unë nuk e kam takuar këtë Lilin në fakt, asnjëherë nuk e di edhe kush janë fëmijët e tij, di që ai punonte në atë kohë kur babi ishte student, ishte kushërir i gjyshit, punonte në Shkodër për sigurimin e shtetit. I matë si një djali jashtëzakonisht harakat dhe dukej në të gjitha fotot, po ngelte në disa lëndë, ishte keq, praktikisht do përjashtoje nga shkolla. Dhe një ditë të bukur, të lutem më qëndro këto foto dhe mos lëviz sa ta mbaroj, pastaj vemi këtë dasmë. Këtu qëndrojmë. Një ditë të bukur, i vinë dhe i thonë, do donim që ti të bashkëpunoje me shtetin. Si që ndodhë në të gjitha kohërat, çdo shërbim informativ, sigurimi shtetit, shiku, cia, FBI-a, shkojnë ke njerëzit duke parë një ves, apo duke parë një dopsi, dhe mundohen të shfryzojnë për të përdorë për informacion. I matë u frikstua, nuk dinë dhe që bënde, ishte i ri, nuk e kështë qartë qëfer do me thënë sigurimi shtetit, gjithësësi shkoj të akoj Lilin, që ishte kushëri i ti dhe i ta, më kanë kërkuar që ti jem informator, qëfer duhet bëj? A i tha jo, ti nuk do përzijesh, dhe kuptohet e largoj, nuk ishte qëndi fare, nuk dhe ishte asë një dhe qëndije që një dit a i të kështë qënë pjese e shërbimit informativ që në atë kohë gjithë populli ishte i përfshirë. Shiko, ndodhë një gjë shumë e çuditshme. Kur babi ma tregon të këtë gjunë, habitesh, dhe shumë, si mund të ndodhë, si mund të vinë. Gjdo kohë ka mënyrën e vetë të të ofruarit me pushtetin, me shërbimin informativ, me në pozicionet të ndryshme. Dhe më thënë, gjërat shpjegohen ju vetë me karakterin, po shpjegohen edhe me kohën.
edhe me fatin. Ai pati fatin që në kushur e ti që punon dhe struktura, nuk e donë të ta kishte të afrëmin e ti, e largoj, dhe i tha që të erdhën, sepse ti e një nxënës i dopët, dhe ti do ngelesh, dhe prende i donit të përdorin t'jep një shkollën, si që në gjitho moment të përdorin një dopësi për të të bënë në rjetet të agenturave, nuk e di si funksionon dhe në atë ko, po besoj njësë e funksionon dhe tani, gjithmon kapin të pësit. Gjithsesi, babi im nga frika me çdukat, babi e mori shkollën me njerë, u friksua. E me mori shkollën dhe, po shtetin gjithmon ka pasur një loj droje, unë e kam, edhe unë e kam tani, unë e kam edhe shof vetën kur paguaj taksa, unë habitën kur lezoj për njërës që bëjnë evazion fiskale, kështu gjëra, shumë paguaj taksa, thua se kam një kamerë, jam i kokë gjithë kohës dhe mundohem të paguaj, që gjithë kem një loj kujdesi të erëzakonë, shumë e kam nga i matë këtë, kujdesi nga i gjërave që kanë lidhje me shtetin, një loj vëmëndje, nuk ka lidhje kush është në pushtet a një asë e një. Unë mendoj që a i përbalë me e shteti, dhe kjo është një gjë që e kam prej timeti, si që kam edhe punën me sa duke, dhe i kishte një, mua më duke naive, është zakonisht naive, më duke mënyra se si ai shërbente. Ko më pas, babi, basi nuk ishte vetëm mësus në Vlorë, por shërbeu edhe në strukturat vullnetare të lagjes, që quheshin atëherë këshilli i lagjes, këshilli i lagjes, dhe më kujtova se tani koha që atje mblidheshin njerëzit dhe merrnin fleta pune, apo merrnin të drejtë strehimi, gjithçka jepej në atë që quhej këshill lagje. Nuk e di fikse si funksiononte se unë isha e vogël, por vetëm mbaj mend që ai praktikisht punon të këmbe koka aty, sa mbaj mend veten, më të tregojnë dhe më pas, jo se mbaj mend, veten 6 vjeç duke u zgjuar në koridorin e gjatë të shtëpis, somnambul, Rudina ku po shkon, thënë, ora ishte 4 mëngjesit, në këshill, thëshon, sëpse aty shkon të imat, më thënë, imat jeton të për punën. Unë, kjo gjë më duke e të mërshme, si do mos kur vinte në darkë vone, më pyste e ke bërë matematikën, unë se kisha bërë matematikën. Dhe i vinte dhe natën, më qonde nga gjumi dhe mere matematikën time. Dhe kjo gjë më duke i jashtëzakonisht e lodhshme dhe matematikën se kam dashur kur, pikërisht edhe për faktin që babi më kërkon të llogari natën. Dhe një tjetër ka bërë i matë me sensin e ti të drejtësisë të pakufizuar. Në një konkurs ku ishte ai mësusi kujdestar, si me thënë që do mendoste juria, unë klasa ime është e më e mirë dhe ai ia dha shkollës tjetër, vetëm se mos thoshin që e bia fitoi. Më kishte një sens drejtësie me shumë komplekse. Nuk e di, mbase ishte koha, mbase s'dua ta gjykoj, por më bëri mua të mos dua më konkurset, nuk hyn asnjë konkurs, sepse them kur babi im ma punoi, kush e di si ta punojnë të tjerët. Sensi ti drejtësisë të jashtëzakonshme. Her pas here mendoj, ikëm nga kjo foto, lutem. Her pas here mendoj për kohën që ata kaluan, një kohë me shumë aksione, punë, po ata e kanë dashur, po dhe me dasma, ja këtu për shembull është një kushëri i babit, një kushëri e babit, ata po martohen, Leka ishte aktor, ta Noli, të dy nuk jetojnë më. Ta një janë atë botë duke u fjalosur, dhe më kujtojnë ato festat e mrekullushme, ku Leka këndon, të gjashi Leka, ishte një mrekulli, ato festat e fisit, ku më lidheshin këndonin. Më thënë, kishte shumë hare, përveç faktit që kishte shumë punë, kishte dhe shumë hare, dhe mua ndonjëherë më vjen keq, unë nuk kam lidhje me komunizmin, prindit e mi nuk ishin komunist, unë nuk kam lidhje me atë kohë në kuptimin e privilegjeve, por mua më vjen keq kur flitet aq keq për atë kohë, sepse unë vetë i përkas një familje ku punohej, ku njerëzit e merrin me punë, ku njerëzit nuk morën asnjë shpërblim, ku njerëzit duhet të punonin gjithë ditën, vetëm punonin dhe se si më duket tani kur thuhet që ata o ishin të ligjë, o ishin budallënj, më thënë nuk më vjen mirë që të flitet për prindërit e mi, e bëj vetëm për prindërit e mi këtë mbrojtjen që bëj her pas here për atë kohë. Nuk e bëj për asnjë arsye tjetër, unë nuk kam përfituar. Unë kam qenë fëmijë i dy prindërve që punonin, njëri mësuesi matematikës dhe tjetra mësuesi letërsisë, ata vetëm punonin, ata ishin punonin aq shumë sa në breza të tërë njerëzish që më shkruajnë e pohojnë këtë fakt. E din që unë them vetëm të vërtetën. Ata ishin dy njerëz që edukuan tre vajza vetëm me punën. Ne kështu bëjmë tani të treja. Njëra këtu në Tiranë, dy këtu në Tiranë dhe njëra në Londër. Ne punojmë sikur jemi në atë shkollë në babicës që punon të i matë. Edhe ti me motor e kujton kur i tha një ditë e motor punon në Londër. Dhe gjithkohës në punë me telefona dhe i mati tha një ditë, mos e bëj këtë që bëra unë. Ne po zhvon, na i dha, na i trashgoj. Sensin për drejtsin, sensin për punën, sensin për qënë gjithkohës në punë. Dhe pak gëzime familjare, gjithashtu që nuk mungonin, ishte shumë qef.
Ja, përsëri një tjetër, një tjetër, ne jemi ortodox. Nuk na ka bërë njëri, nuk na fliste kush në shtëpi për ortodoksin, derivon gjyshja ime ka bërë ato veste kuqe që unë se kuptoja, kujtoja se bëheshin për qef, për zbukurime, bëheshin frerëzi babit, se babi se lejonte. Po, gjithsesi ishte shumë qef. Ato zakonet që më vonë i kuptuam. Dhe sa këtu janë përsëri kushërinë të babit, që mbas 90-s e morën vesh, shumë gjëra nuk tregoheshin. Ata jetonin në Amerikë. Fisi, motra e gjyshit tim, kishte ikur në Amerikë hershëm. Dhe mbas 90-s, ata na tërguan shumë fotografi të një fisit të tërë që ishte i gjithë jashtë. Edhe kaq shumë ushqime dhe kaq shumë rroba, sa tani kur e kujtoj, kur venim aty ke në blok dhe merrnim çantat, edhe mendoja, e para që ishte një mrekulli, ato çarshaf të bukura, ato gjëra të bukura që vinin, ato ushqimet, por dhe letrat e tyre me mall dhe me atë ndjenjën e fajit që ne ishim pjesa tjetër që jetonin aq keq kur ata jetonin aq mirë. Ja, dhe kushira e parë e babit tim me djalin e saj në Amerikë. Edhe ne jemi pjesë e një, si shumë familje shqiptare, me gjysmat e njerëzve jashtë, që nuk e mori vesh kur, ose nuk flitej. Për shembull, unë njeha vetëm Beatricën, vetëm Beatricja ishte kushërira, ajo nuk jeton më, tani edhe Gjashin Niko, buri saj, shkoj, ta thakoj. Vetëm ata njeha unë nga fisi babit, dhe nuk e dija dhe nuk flitej që motra ishte martuar, në fakt në Amerikë dhe ishin atje pjesa tjetër, nuk flitej fare për këtë gjë, por ishin. Edhe kjo ka rëndësi që ishin në dhe apo në qiell, nuk e di ku janë një pjesë atyre njerëzve, rëndësi ka që janë pjesë e një familje të madhe, e një fisi i cili bëhej me njëri tjetrin. Dhe me qëra fjale, mbiemri i Timeti nuk ishte Xhunga, ishte Kobi. Sepse her pasere më pyesin pse kam këtë mbiemër. Baba im ishte, gjyshrit e mi ishin nga Berati, të dy, origjina e largët e gjyshit Elbasani, gjyshja nga Berati, qas të gjoj, po origjina njerëzve në Shqipëri e shumë e ngatruar, gjithsesi Berati ka qënë një qëndrimi gjatë i gjyshrëve të mi, ardhur më pas në Vlorë, martuar gjyshrit, ndërtuar një shpinë 39, nuk e gëzuan do të se amorën italianët, pasaj amorën gjermanët, dërsa e rëdhen në 24 në shpime në fundit të akzonin. Në 24 nuk ja dolen të akzonin, sepse djali i pari familjes dishin e aksident automobilistik, në atë kohës kishte makina, por ajo makinë ku a i bitë këndonda, i këndonda për grupet që shkonin e për Shqipëri atere, që të arktonin pak banorët dhe vdishin e një autobus. Njërës dhe se kohë më tregojnë poezin që kushtuan, Thanasit të vogël, i maturit një familje që qante për vlajnë gjithkohës dhe pak vëmendje kishte për të voglin, por a i urit duke e parë si drita e syve. Në një familje ku gëzimi reale erdi kur linda unë. Nuk e di nëse janë fotot e fëmiris, fotot ku i matës është bërë baba, i ke për të minëzirë tani? Sepse do doja të mi tregoje fotot kur i matë më shikon në dritë të syrit, por edhe gëzimin në shtëpi erdhin pas kaq vitesh, u rikthye. Ajo është koha kur ajo familje gëzoi, ajo familje që kur kujton të i madh dhe pyesa thotë sa herë që vija nga puna i gjeja prindrit e mi në Bincën, në katin e parë të shtëpisë ishte një Bincë dhe aty ishin gjithë sanduket me rrobat e Thanasit. 14 vjeç kaq vdiqi ai. Aty ishin gjithë rrobat e tij, ata qanin gjithë ditën dhe kur vinte darka dhe vinte i madh, dilin lartë në katin e pare dhe bënin si kur asgjë s'kishte ndodhur. Tragjedit e familjeve shqiptare, të luftës, problemeve, të cilat ca fshiheshin, ca tregoheshin, po kjo ishte jeta. Vazhdojmë me fotografi të tjera. Po, kjo është një kohë tjetër. Babi im është, kjo është një kohë që e ndryshoi fare, plotësisht timat, pas 90-a. Pas 90-a është, i ndryshoj të gjithë, ma do mëndja. Më thënë, këto 30 vite kanë ndryshuar familjet shqiptare, do duhet ndaluar fort gjatë për të treguar qëfar ndodhi me gjithë familjet tona, por unë duhet të tregoj për Timat, 30 vjeçarin e Timeti. Një mësues, i përkushtuar, një njëri i cili e do punën, e do drejtsin,
do shtetin, do adheun, do familjen, një njëri rritur me të gjithët këto karakteristika, një njëri i mirë, ngelet pa punë në vitin 90 dhe Bevas ka tre vajza, unë isha në shkollë të mesme, motrat e mia të vogla, mami ime ishte në shkollë, mësuese, gjyshja ime ishte gjallë ende, ne ishim Bevas në mes të asgjës, nuk e di ç'do bëjmë ne. Ky krye familjar ndryshon komplet, dhe nga një mësues që mendonte vetëm se si të mësonte fëmijët e shkollave ku ishte mësues, ky Bevas merret me biznes. Ky burr që nuk kishte asnjë lidhje me biznesin, kishte ishte të mërësishin ndershëm për bërë biznes. Por kishte një gusto të jashtëzakonshme, kështu që mendoi të merrej me veshjet dhe filloi të blej rroba. Shkonte në Turqi, u lidh me gjithë njerëzit e asaj kohe që ikën në Turqi. Ja këto janë dyqanet e tij, sa shumë dyqane kanë ndruar, sa shumë dyqane. Të gjithë njerëzit që punonin me timat, shic, ndimës, njerëz që punonin me të, të gjithë u bën me dyqane më pas, përveç timati që falimenton dhe mas do ere, sepse me të gjithë ndanë të fitimet, po jo umbjen e mande për vete. Më vjen shumë keq kur e kujtoj atë kohë, edhe pse mendoj që her pasere unë e mbaj mend në mënyrën time, po njerëz kanë punuar me të, thonë ke gabim. Babi jote shijoi atë kohë, babi jote ishte shumë i zoti. Po pasisht si të vinin gjërat, më thonë, jo të gjitha dilnin të kthenin atë biznesin e vogël në biznes të madh. Pjesa më e madhe falimentuan, njëri prej tyre ishte i madh. Por ai punoi gjatë, një pjesë të madhe të jetës tij ai punoi gjatë. Me shumë peripecira, për cilat unë zdia pothuajse asgjë. Shumë e çuditshme periudha e rinisë. Ti nuk kupton fare, ti nuk do t'ia dish. Unë nuk e kuptoja. Për mua ishte jetoja mirë, por nuk e kuptoja fare se si vinte kjo mirë. Nuk e dija torturën e timeti në për anije, ku shkonte në bari, në kërkim të sepse mbas Turqisë me çanta, me valixhe, të rriq, me ato peripecit, iku nga Turqia sepse u trëm. Në një prej atyre ardhjeve, dikush i tha, mund të më çosh një pako në tek një shok, të pret një shok, tha. Ai e mori pakon. Dhe ja dha dikujt që e priste në aeroport, i cili e mori me vrap dhe i la ca lek në dorë. Babi kuptoi që diçka nuk shkonte dhe u trëm shumë, sepse ata i vinin syt tregtarëve nga Turqia për të futur drogë, të shëndot tani me banana dhe me tjerat. Dhe duke e parë një burrë në mosh tan që s'do dyshojnë ke ai, u trëm shumë dhe e la Turqin. E la Turqin edhe pse i ecte. E la edhe pse njerëzit e tjerë që merren me Turqin u bën befas me dyqane me 3-4 kate. Dikush e kishte pranuar edhe atë porosim për t'ia lënë një shoku. Ai kishte nuk merrej me këtë gjë, nuk e bënte. Dhe filloi me italinë, i terren komplet pa njohur, pa ditur gjuhën, pa ditur asgjë. Shkoi në bari. Kohë më pas ka vajtur në bari në vendet që gjente i matë, se si ka gjetur, nuk e di një çudi e madhe, se si lidhe, se si gjente shqiptarë, flisën italisht. Të lutem, rrim dhe pak, pa vajtur tek familja. Rrim dhe pak sepse dua të ndaloj edhe pak tek koha e babaj tim, biznesmen. Kur them biznesmen, më vjen për të qeshur, sepse ishte një njëri punëtor, për sëri, a ishte punëtor, mësus punëtor dhe më pas, ishte punëtor i biznesit të ti, ishte punon dhe më shumë se të tjerët. Mami ishte shumë rëndësishme, mami e la punën, dhe të dy punonin bashkë. Një punë që rritën vajzat, i shkolluan. Një punë që i lodhi. Erë pasere me ndoj që një për arsyeve që i matë, kishte ato smundje, tuar, të dhimbjet, këmbët, të shpesht, të është çanta, çantat që të rishte, një lodhi jashtë zakonshme. Një lodhi jashtë zakonshme dhe pandim. E tja që erë pasere, thoshte të kisha një djalë. Edhe vajzat mund të ndimonin, po unë nuk e kam ndimuar. Unë mendoj që nuk kisha shumë. Ishte e koha që shioja shkollën, shioja, doja të shkruaja, doja të kushtojsha vetësime. Nuk e kam ndimuar babin tim në atë kohë. Kur kthehem pas, më duhet ta pranoj këtë fakt. Dhe kur shikoj portretin e tij, që buzqesh, që gjithsesi buzqesh aty me atë që po ja dal. Në fakt e doli. Një mati e doli, në mënyrën e tij e doli. E doli të ngjelle një njeri ndershëm. Vazhdoj me fotot. E këtu jemi është pjesa e si me motra. Vajza të rritën. Nuk e di pse streguam fotot të tjera, po më shtë dojnë më bon, fotot e familjes, po gjithsesi ky është një moment familjar. Babi është një dopsuar, është lodhur.
mami im me bëj qjelli, edhe unë që po kësohem për fjesën e ti me motra, motra e vogël, sepse gradualisht jeta bënd të vetën, u fejua motra ime, motra tjetër iku në Londër, edhe unë në fund. Edhe këtu në një prej darkave familjare. E shof që, shiko, pavërsisht lodhjes së madhe, është ai gëzimi që ndjen, unë ndjej atë gëzimi që ndonjëherë kthej edhe në arrogancë të babi, që po ja dilte, kishte, po bënte diçka, po ja dilte, po i mbante familjen. Vazhdoj. Ja këtu me shokët. Babi ishte shumë i lidhur me shokët. I takonte, i takonte, shkonte i takonte, dhe ku ishte. Këtu nuk e di ku janë, nuk e di, më duket si Greqi. Nuk e di ku është ky vend, po di që ai i mbante marrëdhëniet me shokët e tij, kishte dëshirë të jashtëzakonshme. Madje ka fotografitë në një darkë me siguri. Babi ishte shumë modest. Atë arrogancën e njeriu që po ja delte mbaj familjen e shikoja shumë rrallë. Në përgjithësi ishte njëri modest, ishte shumë i dashur, ishte shumë i kujdesshëm me njerëzit, mos i lëndonte, mos i mërziste, mos i lodhte, mos i merrte kohën. Njëri shumë i dashur. A, kjo është foto atipike ti me ti. Edhe duke ndezur dritën e pemës, ne kemi pasur pemë gjithmonë. Unë gjithmonë e mbaj mend që babi ishte njëri u që bënte pemën. Ma dje tani me motër kur erë dhe tha po marë papagjyshin, sepse papagjyshin më kujton ti matë, këtë po marë, kur nam robat, falem, gjërat që kishte babi, i me motër në Londë dhe tha po marë papagjyshin. A i ishte një farë mënyrë papagjyshin, që nga koha kur ishim të vokla dhe në pëndë të shumë dhurat, a ishte kujdes shumë edhe më pas. Me shok, për sëri, me shok, kishte shumë dashuri për njerëzit. Përveç asaj, deri në momentin që ai mund të ecte dhe mund të ishte me këmbë të tij, më thënë ai donte të takonte njerëz. Më pas filloi të refuzonte të takonte sepse zonte ja shikon në shtrirë. Por deri në fund. A këtu pastaj janë fotografitë e një kohe që e bën atë të lumtur, ajo koha kur i erdhi shkëlqimi në sy. I humbur gjatë kohëve të një biznesi që falimentoi. Sepse ai deri në fund, thoshte, unë doja dalja, kësaj radhe, thoshte, po të kem ca lek tani, tani doja dal. Po nuk ja dilte. Kështu që e mbylli biznesin në farë momenti edhe pastaj filloi të kishte të pusqeshte për sëri kur ne u bëm nëna. Këtu janë është Johani që erdhi parë. I pari është Johani që bëri, e bëri gjysh edhe i dha atij lumturinë e madhe të djalit që s'kishte, sepse dha ai si shumë meshku shqiptar, ndronte të bëj babai i djalit, po u bë gjyshi i djalit të parë që erdhi Johanit. Edhe i emit erdhën të parët, ata që ishin fëmijët e parë. Ja këtu për shembull është me mua, këtu është me gjithë përgjegjësinë e njeriu që duke sikur do arrozoj ka krahat. Nuk po buzqesh shumë, thash po buzqesh kur u bë gjysh. Këtu është kur unë erdha në jetë. Këtu duhet të jem shumë e vogël se kam qenë më e bukur, s'kam qenë kështu. Ndërsa këtu është me ti me bi. Edhe me Emin, me Alanën, edhe me Emin. Kur babi vdiq gjetëm shumë fotografi që ato i shkruanin kartolina, gjyshi, gjyshi për gjyshin, i ruan të aty kësirtari. Shiko që buzqeshe, ka këtu me Emin. Një kohë tjetër është shumë e bukur, buzqeshja e gjyshit është ndryshe nga buzqeshja e babait. Babai ka buzqeshje dhe frikë, nësa gjyshi ka kaq shumë gëzim të pashpjegueshëm, sepse fëmijët sollën shumë gëzim në jetën e një burri me shumë peripecira. Ja, përsëri këtu është me Mariolën, jemi në Vlorë, ne dilim shumë në fotografi, babi në nxirte, mami, dilim shumë me mamin dhe me babin, në nxirnin shumë, ishim fotografi, ishim, ne shijonim shumë festat, këtu me flamur, flamurtare. Mariola, fëmijët e Mariolës i ngjajnë shumë Mariolës. Dhe gjyshi shijoi shumë fëmijët e Mariolës edhe më pas. Ne. Vështë. Dhe ishte një fotografi në plazh. Këtu pastaj është një fotografi në spital duhet të jetë këtu. Po. Këtu është në Turqi. Ky është një kalvar i madh, depresioni i që nisi ke babi im, edhe
degenerimit të sëmundjes që nisi mbas falimentimit në biznes ose mbas një lloj moshe të caktuar. Shumë e çuditshme, nuk i kupton gjërat. Un i kam kuptuar me kalimin e kohës. Un mendoja shpeshherë që babi ankohet për këdhelet. Domethënë kam këtë edhe flisim shpesh sepse donte patjetër të vente tek një mjek. Qëndrojmë tek këto foto, lutem. Sepse dua ta tregoj për një periudhë e rëndësishme të babait tim, po mendoj që edhe prej i ndodh shumë prej jush që ka prindrit sëmur. Papa im, që nga momenti që la punën u smur dhe nuk e ngriti më kokën, pasaj çdo pjesë e jetës tij ishte nëpër mjek. Edhe kur thoshin çfarë dhurate do bë për ditëlindje, thoshte të më çoni te filan mjek sepse jam e sigurt që ai do e gjej çka kam. Pinte ilaçe pafund edhe për gjëra që si kishte, kërkonte në internet sëmundje që si kishte, kishte sëmundje të shkaktuara, çështë kurrizore, pastaj neuropati, pastaj probleme të muskulaturës. Por vuante edhe për sëmundje që s'kishte. Për shembull, këtu është në Turqi për të bërë një operacion zemre. E shoqëroni me motër, ai ndenjë një gjatë atje dhe në fund mjekët thanë që ti nuk ke sëmundje zemre. Dhe e këshilluan të kontrollojë edhe për depresionin. Depresioni i falimentimit ishte i madh. Ai e vuajti i fort. E vuajti jashtëzakonisht fort faktin që dështoi në mënyrën e tij, thoshte si ja dola. Edhe ne nuk kishim aty për t'i thënë ja dole, se ne nuk e dinim ta bënim diferencën e ja dole, por ne ishim vetëm duke i thënë, nuk ka rëndësi ja dole apo s'ja dole, ne tani jemi në jetën tonë, ti na nxorën në jetë, ne tani po punojmë për vete, ti shijo pleqërinë, por ai nuk e pranonte që humbi gjithçka, që nuk mund të që jepte mahall dhe si jepnin lekët dhe vetëm kur i gjeta në fund emrat e grisur, para se të disë e kështë grisur. Emrat e njerëzve që si kështë në legët, se stonë të nalin dhe mas letra për të kërkuar borxhat, nuk të onte. Shumë njerëz që nuk mund t'i eshpisa së menë kërë e njeri ka qindershëm, e kështë të pa mundur. Ai, edhe në fund, kërë i ku i krisi emrat e njerëzve që e gjitha të të grisura, të njerëzve që si këthuja në kur borxhat, si erë dhe nasë të varim. Dhe besoj, kjo ka ndikuar shumë tek ai, mënyra se si e mbylli biznesin në një farë mënyrë, edhe pse tani më duket e kot. Do të thënë tani jam gati të edhe unë me kalimin e kohës, arrita të kuptoj se edhe unë nuk e kuptoja këtë faktin që nuk quhet dështim në jetë. Ti ke jetuar. Ajo që ke bërë ti është një brez i tërë si ti ba. Një brez i tërë, ishte një kohë tjetër, ju bët një kapërcim të jashtëzakonshëm, nga mësus, befas duhet bëshit biznesmen, ishte gratje pa mundur, nuk quhet dështim, quhet një kapërcim epokal që bët ju, këshu ishte, por ajo që ishte rëndësishme, ishte që fëmijët që ju bët, qëfar fëmijësh bët ju, kjo ka qenë ka qenë rëndësishme, kjo ka qenë e jashtëzakonshme, kjo është mënyra e jashtëzakonshme e tjetuarit, e të kaluarit nga brezi në brez, nësa gjithçka tjetër është, Nuk e di. Unë e thash në fund, në fakt imeti, kur ai ishte në koma në fund, fola më gjatë se çka folur kur ai ishte gjallë, duke i thënë, "Pati dole. Ja dole. Nuk është e vërtet që ke dështuar, çse ka shoqëruar gjithmonë kjo dështova. Nuk dështova ti. Ishte një sistem që dështoi dhe ishin viktima të sistemit, po ti ja dole pavarësisht. Ti ja dole. Për këtë jam e sigurt, ti mati ja doli. Nuk kam asnjë dyshim për këtë gjë." Ndërsa pjesa e sëmundjeve është një kalvari madh që na shoqërojnë të treja në grupet tona të WhatsAppit, të treja motra duke folur, babi kaloi nga kriza në krizë, nga mjeku në mjek. Një pjesë e tyre ishin të jashtëzakonshëm. Unë nuk e haroj kur Alban Dibrën, një mjek cili i detyroi çdo fjalë të mirë që i thoshte babit tim. E të tjerë mjek, për të mos i përmendur me radhë. Një pjesë e tyre nuk jetojnë. Dhe këtë i thosha kur kërkonte patjetër, "Ba, drini dobi vdiq nga Covidi, ba çka kërkon tani qetësou?" Por ai kërkon dhe mjeku në çdo moment. Kështu që me këtë foto në një farë mënyrë dua të tregoj gjithë kalvarin e sëmundjeve që ishin pafund të mjekëve, të infermierëve, deri në fund ishin. Ne në Shqipëri është shumë e vështirë të kesh njëri të sëmurë në shtëpi, është kaq e vështirë, sidomos këto dy vitet e pandemisë kanë qenë jashtëzakonisht të vështira, do shërbim në shtëpi. Er pas tërë, edhe unë kam menduar për azilin, edhe kam vajtur, i kam parë disa lloj azilesh, disa shtëpi të kujdesit, dhe nuk e çoj dot. Nuk kam asnjë gjë kundër, mase azile do përmirësoni një ditë dhe uroj të ndodhi, sepse është një brez i tërë njerëzish që presin shërbim. Por për momentin më dukej
e rënd Talia babin, edhe pse e fliste mërë pas e rënd, dhe i thosha që si të abojmë base, pse sa do shërbime kemi, ti ke krizat forta dhe nuk ti si të duhet shërbimi specializuar, dhe thoshte, okej, okay, pësa e vinde kjo dita, nuk këtheshim për sëri mbas, bëni debat me motra të erbasere, që si do e abojmë, po pas e të treja i shkonim dhe i në fund, edhe i përbalonim krizat e ti, duke maher e shërbim në shpi, infermiera, njerës që kujdeseshin. I falenderoj të gjithë mjekët që u kujdesen për ti matë. Ata e din se heroj një moment nga fundi kur shkova të era kruja. E takova i qova i të felule, një shëverë dhe i thashtu e të takoja, thashtu e të pysja për të qka. Se për të era kështë takuar babin, komo parë. Oh, tha, i ku babi jot nga jeta, sa buri sjellë shumë ishte. E tjerë mjek, që s'po duat i kujtoj, s'po dit i kujtoj tani me radhë, falënderuese për çdo njërin prej tyre, për shërbimin, për çdo njërin prej tyre, me cilët ende komunikojmë, ende flasim. Por në Shqipëri është e vështirë, në Shqipëri është vërtet e vështirë, shërbimi shëndetësor është i vështirë, e këtë vështirë, jo të pa mundur gjithsesi, i matë. Mendoja që doja dilte edhe shkurtin, po do kalori edhe ky mars, i thashë, do mundemi prapë me pushime si vjet që edhe pse ishte rënd, mendoja që doja dilte, por këto dy vjetet e pandemisë, pavarësisht vaksinimit që u bën, pavarësisht të gjithave, ishin të vështira, shumë të vështira për njerëzit me sëmundje kronike. Kështu që në mars, në 17 mars, i pushoi zemra. Unë isha në këtë tryez isha, me zotin Dilaver Goxhaj, po bëja emision, kur i matë, munda nga jeta. Ishin ditët në koma, unë flisja për ditë me ta. Mendoja që më të qonte. Në fund i sotat e lule, i sotat e lule të, që në kujtonin shpi, në kujtonin nënën. Ja lash aty dhe i thash, zëmbyllat e shpi së Vlorës. Ja me sigur që ta sjeli në Romën, dhe më tuk sigur lëvizi. I bëm disa serume, i bëm shumë gjëra, sepse menduam që mund të rikthehej. Dhe mbaj mend që nga momentet e fundit, i qëva lanën dhe i thash që ja, gjyshi do në të shkonde dhe nëna, po ne nuk e lanë. O, oh, larkë qofë, tha lana. Dhe babi qeshi në atë gjusëm koma, gjusëm zgjuar. Qeshte, edhe në koma qeshte kur vinim fëmijët, kur erdi, vinë të pati, Patriku, Amy, ose kur ishin në Skype, Joani dhe Edi, dhe shuria ti e madhe. Në fund ishin fëmijët, edhe pse gratë që kujdeseshin, ndrua njëra tjetër në ato kohë dhe këtë tregonin që a i kërkon dhe vetëm vajzat e ti. Në momentet e fundit ne flisnim vetëm Rudina dhe në në shdo moment duke sigur a i do ikte dhe unë veja isha aty por Kalina, Mariola, ne ishim aty me shpresën që do e kaloj prapë. Derisa atit që isha në emision duke përnur me zotin Goxhaj për të shkuarën, për një emision Shqipë, i me motor, nuk e linim as njerë vetëm, hapi derën, dhe në kohën që hapi derën, a i dhe shpirt. Në pranit e njerës, fe ishte me njerës. I ku lehtësisht, i ku ke njerësit e ti, tek nëna e ti, tek baba e ti, tek motra e ti, tek njerësit që e donin, edhe që jam e sigur që do kujdesen me të njësoj si që e kujdesur dikur kërë ishte i vogël. Tekja është diçka me cilën duhet të mësosh. Por, e rëndësishme është që të mos t'i ki mëndja kur ikën njeri u i dashur. Por të kujtosh dhe të mund të marrësh më të mirën. Të kujtosh dhe të kuptosh, të reflektosh. Si që më ndodhi mua një procesi i fort reflektimi me ikën e ti. Dhe si mua dhe motrave të mija. Por unë jam ndryshe nga ato që duan të flasin më pak, kërin më shumë, nuk ju pëlqen të flasin. Një gjaj më shumë, ti me ti, base. Unë flas, unë këshu e kaloj, dhimbjen duke ndarë. Por, kjo është proces. është proces. Ti je i vogël, pastaj je babaj një fëmije, pastaj je gjyshi i kësaj mbeskës të bukur, dhe pastaj nipi vjen vëllule të këti. Ky është proces, kjo është jeta. Si që mësohesh me jetën, dhe kapesh fort pasaj, duhet mësohesh edhe me faktin që vdesim.
dikush ikën, dikush vjen. Kjo është mënyra për të mësuar me dialektikën e gjërave. Rëndësishme është ta kesh jetuar bukur. Në varrimin e Timeti, duhet ta mbaja unë fjalën dhe nuk dija çfarë thosha. Ishte një moment që nuk di vërtet çfarë thuash, po më kujtohet ai momenti fundit që në vend të thosha lam të mirë, ba, i kam thënë faleminderit, ba. Faleminderit. Që më bëre, që më rrite, që më edukove, që të ngjaj, që më deshe, dhe që jam, edhe sa i teje. Kjo është mënyra se si dua t'i uroj edhe ditëlindjen. Kudo është, ka një ditëlindje, ka dhe një ditë vdekje. Por në këtë një korik, për mua është gjithmonë ditëlindja e ti, ditëlindja e ti me e ti. E njëriu që quhet Ëngjël Xhunga, edhe i me bjala na thot, prandaj qyshi nuk është më, se ai tani është një ëngjël. Po, ai është një ëngjël. Kështu janë prindrit, baballarët. Kështu janë për ne. Janë ëngjëj që na mbrojnë nga lartë. Faleminderit, ba.